Besa Mund Flamurtarin me rezultatin e ngushtë 1-0 dhe merr Kreun e Superligës në takimin e vlefshëm për javën e 7. Kavajasit kanë kaluar në avantazh që në minutën e 16 të pjesës së parë me anë të Malinic, i cili ka qenë eroi i takimit për Besën. Ndërkohë vlenjatët e Julian Rubios duket se nuk po arrin dot e fitorja, ndonse në barazimin e javës së kaluar me Tiranën treguan shenja të mirë loje. 3 pikë të tjera në llogarinë e Verdezinëve që të paktën deri nesër në mbrëmje i bashkojnë Kreut të Superiores me 14 pikë. Ajsa ka edhe Skënderbeu që do të luajë të dielën në darkë ndeshjen e vetë javës së 7 në Nikodovanë të Durrësit përballë Teutës. Në takimin tjetër Byllisi ka marrë fitoren e dytë radhazi në kampionat, pasi mundi luftëtar me rezultatin e pastër 2-0 në shtëpi. Mallakastriotët kanë krijuar avantazhin që në pjesën e parë kur Izocuku ka shënuar në minutën e 43 të ndeshjes. Në 45 minutat e dyta ekipit të Byllisit i kanë mjaftuar vetëm 3 minuta për të shënuar golin e dytë të fundit të takimit përballë Gjirokastritëve, të drejtuar nga Nevildete. Në takimin tjetër shkumbini shëndar në i barazim 1-1 me Kuksi në Peqin. Të dielën zhvillohen edhe 4 takimet e tjera të javës së 7, ku kryendeshja mes Teutës dhe Skënderbeut do të zhvillohet në orën 17.